Halal deputeti, dyher halal mileti, që i përqen bikurisht të shalojnë si gomar, halal të habar, të sej me një durim pa emër, edhe shpresën që vdese fundit në zemër, deri kur, o truj bekur, o ti me ndjenur, ti e unë në gjumë, deri kur, po për dhëmje tona mban kuzi, apo gjako është bëru e ngrirë, Të flasë ty, moj demokraci, se në të pëlqen të të përdhonojnë, atëheve qenë ka veç një lavir, dita që prit kemi qenë ka larkë, po me plak, dje, me plak sot e nesër, po përsëri me plak. O vëndin, o Shqipëria ishtë, po që po bërë e këshu sa zamëra në gjipo më plasë, e kërko njeri unë edhe njerëzit me shpirë që të flasë. E flasë me një truë,